좀 감사한 동물이에요. 넌 컴플렉스, 베이비. 어디 구원하시... Conoștini Baba în Burșa, te? Sa am cază în gjumia të u ku kusë në alëshin bërga. A dhe ty të kashin bërga? Sa mi të ka bo. Për që të dhe, veç avdi mu bo nervos, me bo nejse. A hardet. S'këm po kërë në njëri se se planon të qka. A ma që dhe? S'di pëse s'për planon. Qa? Qa e këtë besu. Rekje pi. Pe kuptoj se të vjen i notë, po e kërë... Uj, shkurt, unë e njohë babën, baba do... Baba do... Mos mi dështu prejnki. E kam ujtë me të majtë 24 orë, veç me bona e senu. E ke besu dhe pikë? Ku vëshë në rëgjëta? Më rëma, se ta ne thujmë për shkurta nuk ashtu punu. Për ta pëqëta. Kurt? Këje dhe... Për në të... Mirë që jem të të folë. Mirë. Se ke meritu me të folë, iqë. A, se ke meritu te me të mus me të folë. Sone. Që? Qa që? Së rëzisht e kam? Të rëzja të se meritu me të folë, iqë. Sot, iqë. Të gjithë. O, Allah. Qa ki folë ti, dje, që tu? Qa këm folë? A? Të të qaj ke folë. Që këm folë? Te qka ke folë? Së në sen këm folë. Kur gjohë së më folë? Kur gjohë ishë? Që të këm bërë dhja në gjërmënishtë? Të para se me folë me mënë. Po, a? Po, a? Në sa mirë ta këmë bërë. Ki pas blot fjall tjera me me tha një. Qysh? E? Kërësha? A po këjtë është kërë këto në prajmë qa ke folë qëto? Qa këmë thamë? Kërej të ka këtës. Qa këmë thamë? Petë zotë. Së më ka këshë, se këmë angë. Po e ke hangër, edhe mi. Se këmë angë, jo. Jo, e jo. Shumë mire ka. Ka pandurë. Ka për mi ju ba. Që mos manzan. Bravo, shku të janë zonë, halal të kohë. Kosh, a të shka këse më? Mos, rëstemi të pje të mos më zë. E kam drejt që ta? Mos, rëstemi të mos më zë. Jo, që të, jo, që të, që të një që? Jes. Këm dhe vëzën të kërë që ta është mësë në vëzënë. Shpja një së rëndë dhe barem të kërë. Me një. Që të një që? Mësë ka pa një me nërvëzu.
Që kaq? Se veç gjermanisht folim. Veç gjermanisht folim. Ta dim ku jem. Të krek të te kuku që shë do me majtë të pishme. Ka, ka. Ta lumë, ta lumë. Bombe e grek, grek, ju nalë. Kjo los është të pranu grek. O, kjo e ka kryjt e furt të doj. Jo, ma... Jo, po, ma... Zdi qa ki një unë të në kohën, thoshe mi jes në prejnë, ka kjo... Dhe që pa një rrëqës? T'kisha reagu, t'kisha... Tani mës me pranu... Ani! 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 A di shku ka du? Si me mëro, kitë kulmi me kry, ka borri këtë. Of, mu që ka gjithë ke hera po, ku që si vëtë në një? Po njër. Shku e sa të ki pauzë. Po të punu jam. Dy herë me punu. Qysh? Dy herë me punu. Dy herë? Qysh dy herë? Një herë që shpunë në tëllë, një herë ma shumë. Të është qaj gjithë do që po si ilët me botë si në shtë. Si kur ta... Si e pa është për të pranë në spotutët. Ja, të pa. Po në thejshë a gjithë më nëshë shumë interesant, ma. Nërë dhe të pranë e se...